Që për mbrëmjes së shtatëtorit në Galerin Fab në Kryeqytet, piktori i njohur Gazmend Leka ka çelur ekspozitën personale Dhoma e hapave të humbur. Ekspozitat e Lekës dallohen për filozofinë e mendimit dhe ndjesitë personale të artistit, një artist i cili duket se është në një konflikt të vazhdueshëm me botën. Se dhoma e hapave të humbur. Fillimisht duhet të kuptojmë se çfarë janë hapat e humbura për të konceptuar pastaj dhe dhomën, se mund të ishte edhe korridor, se normalisht korridori shkon hapave kur ecën, por un kam bërë një ndalesë. Dhe këto janë hapat e fundur e fundit që bën profani. Zakonisht profanët janë gjithë njerëzit, le të themi, të cilët profanojnë ligjin, që profanojnë raportet midis njëri tjetrit, profanojnë kodet, dhe vjen si rikujtim i profanimit të vendeve të shenjta. Dhe po të shofësh, domthonë, katedralet, të mesjetës, domthonë, që janë figura të si më thonë, një perceptim i jashtëzakonshëm i qenies. Ato kanë disa dragoj që dalin nga katedrali. Në katedralja e Shënëmërisë Parisit ka disa dragoj në gjithë katedrali, sepse ai nuk e lejon profani që ty në vëndin e shenjtë. E thashtë thjesht si koncept. Ate gjithë bënë në qenin për shpi tona, që në që se ti e i huaj, a i të konsideron një të shpis, të konsideron profan, dhe shpia është e shenjtë. Pikërisht, unë të dojët bëje, dojët bëje një bot të cilën unë duhet alë pas, edhe një bot e cila po vjen pas kësaj. Ku unë pretendoj që kam pastruar veten time, ku kam humbur gravitet, që nuk heci më, por le të themi në thonjë sa fluturoj. Pra ne unë kam vendosur edhe personazh qëndror dhe ansor, le të themi, se këtu s'ka personazh e tjerë, është personazhi im, ku një nga gjetjet, le të themi, të këtij cili është ai fëmijë i vogël. Gjëra e cila mund ka ardhur mas 2-3 pikturash. Nuk është se unë e kisha në plan që do ta vendosë fëmin, por dhe nga dalë, piktura fillon dhe rritet dhe të shëqëron vetë. Ti nuk e komandon do të më. Ajo fillon të tonë strukturat e saj, bëdë një qenë e gjallë dhe të mposhtë të. Dhe ma sugjeroj që të vendosë gazi këtu një fëmijë të vogël, vendosë vetë në tënde. Dhe prandaj unë e vendosa si një imazh, e vendosa si një ëndër, e vendosa si një kujtim të largët, e vendosa si një mall që neve njerëzit e rritur dhe nga da ne e fillojmë dhe harrojmë, e humbim. Prandaj i risi mirazh, e uton her-her i ka trajta të qarta, her-her nuk i ka trajta të qarta, edhe pse unë kam shfrytzuar vetëm një fotografi. Dhe po ta shofësh këtë fëmijë të vogël, ky s'ka lidhje fare me pikturën. Ky pothuaj se nuk e kontrollon dot fare ngjarjen, nuk di se çfarë po bëhet në atë ngjarje. Është si një film i cili xhirohet, projektohet dhe personazhi dashur vdes në fund dhe ti s'ke çai vënë, nuk e transformon dot atë. Mund ta shohësh 100 herë filmin dhe mund të dhimbë se ai që po shkon drejt të tekst, të themi, por ti nuk e ndryhim dot. Ky pozicion i fëmis. Ajo që është kryesore për mua ka qenë si një pikë referimi për të kujtuar që dikur, në qoftë se është e vërtet, qoftë nga pikpamja metaforike siç e kam detyruar unë, ai fëmia ka qenë ose unë, ose juve, ose të gjithë, ne kemi qenë banorë të Edenit. Ai fëmia është banor i Edenit. Dy të tjerët, Gazi që është prokuror, edhe Gazi që pson, janë të përjashtuarit nga Edeni. Atje fillon një botë tjetër, e cila nuk është ajo bota e dashur, ku frutat mund t'i shumë kollaj në përpem, kur kafshët të domon luani rri me qendrën, si me qendrën siç e përshkruajnë, por është një botë ferri. Edhe unë prandaj ndeza komplet në të kuqet gjithë ekspozitën. Si ju e keni menduar, shkakton një gjendje
ankthi, të ngre pyetje eksistenciale. A është kjo veçoria juaja që kërkoni të zbuloni pse-n e botës, apo është një diçka që i përgjithson artistët në përgjithësi, dashuria për metafizikën? Nuk jam aq mendje mas që të zgjidh problemet e botës, po dhe nuk jam aq naiv që të them që bota është një kopsh me lule. Po të bëj të pikturën në Suedisë dhe të bëj dot. As në Danimark, as në të vëndet të cilët janë të suvatuara mirë dhe nuk kanë probleme. Kanë probleme krisje, në kemi probleme themelesh. Shqipëria, është, unë vërtet kam disa hapa të humbura unë, ose juve tjetëri, po të kujtohet se që e bërë. Shqipëria ka koleksion me hapa të humbura. Shqipëria të kohës unë hapa, edhe sot. Dhe unë mendoj që më pëlqen shumë që arrita në momentin që atë dëshirën e madhe për pastrim që kam unë, do që të pastroj qenin time dhe t'i bëj konak shpirtit tim, i ka ardhur koha që të pastroj dhe Shqipëria. Mama ime dikur merrte një kovë me gërshele edhe lyhet të shpinë nga jashtë. Edhe më thoi, i thoi unë, për çfarë po e bën? Isha i vogël fare në të moshë. E para tha që të duket shtëpia e dyta për ta disinfektuar. Edhe ky është një akt disinfektimi. Ky rrëfim që bëj unë është po njësoj në pikturë, edhe Shqipërisi ka radha për të bërë një akt disinfektimi tani. Do nuk është aq e mbyllur si në guacën time, është edhe e hapur. Tjetër, njerëzit nuk është se mund të tronditen kaq shumë, sepse kjo në fund fundit pikturë është. Edhe unë nuk e kam bërë aq të tmeshme që ai të shohim mekanizmin e torturës, një gjë e cila është, domthonë, janë edhe përjetime personale pastaj. Po, jo, e kam bërë që ai të afrohet edhe me dashuri, që të shofi pikturë, që të kënaqet me pikturën. Sa njerëz ke takuar në jetën tënde, edhe pse je vajzë re sot, deri më sot, që të kanë thënë, isha, më ndodhi kjo gjë dhe tesh u mbyta. Një tjetër thotë, kam një zjarr, më përvlova nga brenda. Një tjetër thotë, më duk si po shkelem i gozhda. Një tjetër thotë, më duk si po shkelem i prush. Emocionin e tij tregon. Don tregon atje ku jeta ti nuk shkon në një harmoni perfekte, por dikua i ka bërë gabim. Unë në këtë moshë kam mësuar që gjatë rrugës mos ja vëmë më fajin vetë atë tjetrit. Unë ja vëmë fajin vetës. Do thua ti, ka shumë faj ke bërë fare. Unë nuk jam njëri ka që i erët për në vedesime. Për kundërzi, kjo është e kundërta. Kjo është si antidot e asaj që unë jam si natyrë në vetë, aqë më tepër që jam dhe peshore. Në, do më në shejë. Por, sigurisht që më kanë më trondisin gjërat të mëdhaja, nuk jam i shkëputur nga këthimi kokës pas për të parë veden time, nuk jam njëri indiferent, jam i qytetar shumë i mirë i kësa republike, që e dua shumë të vëndin tim, nuk të e për republike, po e quajta, që e dua shumë vëndin tim, që e njofë mirë vëndin tim nga to shenjat, ke flamuri, të gjuha, të personajet të kërësor, por fatkisisht, do përhonë, akoma neve jemi një proces që neve bëjmë një dëmtim, duke të dohonë, tamam si një mazokizm që neve shqiptarët i bëjmë vetes tyre. Plus e saj, do më në gjithë jetën time, unë jam mësuar që të lexoj të dëgjoj gjërat të cilat kanë gravitet që janë të rënda. Pëlqen shumë Hugoi, pëlqen shumë Dostojevski, pëlqen shumë Nietzsche, jam rritur me ta, le të themi. I kam lexuar me themel, i njoh mirë personazhet e tyre, që s'janë më të pakët se sot këy. Jean Valjeani nuk është se shumë larg personazhit tim këtu, por ne e lexojmë librin me kënaqësi të madhe. Ti ke mitologji të rënda, kur djali shkyen babain, djali e fut babain në humnerët e Adit, e të meshme është, po fëmija flegju me kresit madhe, se tërgojt bukur. Atë gjithë që kam dashur unë që ta bëj këtu. Gjithashtu mua mund të përqej shumë Mozarti, mund më përqej Sinfonia 20 Mozartit, po më shumë përqej Rekujemi, që duke sikur se ka bërë ai. Do më dhënë, gjithë kjo avull që mua më rrethon, e kupton, ka ushqyer dhe ndër nga dalë, ndër nga dalë, këtë gjë që është sikur nebuloze, kam arritur ta ngri dhe ta bëj planet për veten time. Dhe unë, ky jam. Zgjedhur Galerinë FAB për të ekspozuar punën tuaja. Sa e rëndësishme është marrëdhënia që ju keni me studentët?
Un kam ekspozuar kudo, ndërkohë paralelisht para 2 vjetësh për shkak të në Paris në një galeri për ball Panteonit etj. Domthonë kam bërë ekspozitë të vazhdueshme, por kryefjala e ekspozimit tim është Fabi, siç e tha edhe ju. U bën gati 7-8 ekspozita çdo vit që un vi ke Fabi. Ka një arsye, e para një që Fabi mua ma ndan krimtarin mirë ndër vite. Unë sot nuk kam një kalendar si që këti, që thua viti 2017, 18, 19. Unë them ekspozita molla, ekspozita taso, maskat, tjera, tjera. Do më e kam të ndarë me krim të intime. Dhe Fabi mu ma jetë këtë lemusje, që unë basë ndërtoj 25, 27, 23 piktura, ka që mbanë për mua Fabi, unë e hapë ke galeria Fabi. Kjo është e para, që më vë, si me thënë, në gurë kilometrik në krim të rinë. E dyta, dhe shumë e rëndësishme, unë këtu jam profesor në Akademinë e Arteve, kam shumë student, kam kolegët e mi që janë artistë të gjithë, miqët e mi të cilët kalojnë, aqë më tërbi që të shi kanë filluar e fiskulturën këtë i qeni dhe shpeshe e rëvizim të takojnë dhe kalojnë edhe këtu me Fabi. Më interesë për ditë të gumëzhin, po të shi s'ka filluar e shkolla, më përqenë që sa herë që unë mbaroj ekspozitën personale, unë të nesimen, marë studentë në kësala qëndrore dhe unë bëjë 2 orë leksion në studentët për të reguar se si organizohet një ekspozit një dhe impulset e njëtë brëndshme dhe që ka ndodhë kësa radhe. Dohën, që krimi ka ndodhë kësa radhe? Dohën, ke krimi im. Si unë, besoj edhe gjithë shikuesi që po në ndjekin tani, do ishim kurios të njini ma të strofullën e krim të arisuaj. A që ku gjenë zanafilën, po furën. Furën ku dhjet, ku dhjet ose pikjet. Ndodhemi në parajsën tuaj të vogël. Sa kohë kaloni në ditë këtu? Unë vi zakonisht në mëngjes kur s'kam mësim, nuk kam leksion, unë vi në orën 8:30 edhe dalë në orën 7. Në orë gjithë ditën, sepse i kam të tëra gjëra këtu. Nuk mund t'i vidot nga studio, unë po i ka nuk them do të me, sepse e kam shpi si manjet, manjet i zonë dhe pasaj unë rrijet në familje. Kështu jam mësuar që gjithë jetën time të punoj me mbi 12 orë, po tash që edhe mosha bën të vetën, shumë gjëra kapin me eksperiencë, nuk ka nevojë të mundohem ndaj shumë, e kupton, edhe po kaloj orë të tëra ditës. Jam të tëra, e kupton, kam dhe kompjuterin, këtu kam edhe dëgjoj shumë intervista në internet, dëgjoj shumë muzikë, e kupton, kam 2 biblioteka këtu, domethënë që ka goxha libra dhe të lëm të ndryshme, në lëmi të ndryshme. Jam shumë mirë, është tamam ajo që the, është parajsa, por ku fabrikojnë flakët e ferrit, si që ishte ke ekspozita që sa pëpon. Nuk mund të mos më kishe të rejqër vëmëndjen për parësja që ju keni përdorë në ekspozitën e fundit, apo jo? Kjo është, unë zakonisht, e lë si relike për parësën e çdo lloj ekspozite. Kjo është përparësja e ekspozitës dhome e hapave të umbura, edhe po ta shohësh ka një tonalitet të kuq. Nuk jam fare me tonalitetin e kësaj pikture cile i takon vitit 2015, do unë e kam bërë 4 vite përpara. Dhe në përgjithësi kam shok e miq të mi, për shembull, këtë për shemb do ta dhuroj këtë përparëse. Dhuroj penela, që mi kërkojnë, nëse nuk shkojnë, në ato që ishtë të bërë dhurat, ato se mund të konsiderojnë të kush, mund të thot që shkojnë dhurat, por në prinsi, ka koleksionist sot që fillon dhe mbledhën relikët e studiove të artë, dhe studiove të artë. Po politikanë në shqiptarë, si kanë mardhën e në artin? Se ne kemi politikanë doktor, kemi politikanë edhe artistë. Unë qefin e kisha mos të natroje pikturën ti me politikën, e kuptoj që është një infekcion që i ka infektuar gjithë njerëzit, se Shqipë jo bëhet politikë në për tavolinat e kafeneve, nuk bëhet nasi vënd tjetë potës, ma hamë ndjenë. Ka gjithë falojsh,
Mbajnë më vëndë një gjithë që në periudat e pare, kur mbasë në djetës, galerit e ekspozitat tona ishin mbushu me politikanët, me deputetet, me minister, zhëzministra, dhe njerës që punon në dikastet e kulturis. Ishte një moment dhe nuk e di entuziasmi, kishin dëshirë, do më në të njihnin, se qa pëndose, do më në artisti i lirë, blenë vepra dhe në neve. Por ishin shumë të miqësushu me neve, pinin shpesh her kafe, e përdo se kur vinë në ekspozitat tonë, rinin bashkë me një tjetërin, shohë që kote fundit në mënyrë të lirë, nuk i shohë me që të vinë. Ose nuk e kanë informacionën, ose kanë shumë punë për të bërë dhe nuk kanë kohë që të vinë në për ekspozitat tonë. Unë nuk e ndjej munges fare, se sigurisht të mbërqende që politikanë shqiptarë të kishin një lloj kulturët, do në qoftë për artit e bugra, qoftë për muzikën, qoftë për, nuk e ti, për gjithë e gjërat, se është normale. Unë pak ftoj, ata të cilët i kam parë her pasere, vëtonë, por në përgjësi nuk parë shofë, nuk vinë. Dofta mund të vinë me komandë, si pas shefit, por këgjë më nuk përqenë, unë nuk qoj iftesa në politikanë. Tani, edhe kjo mund mos ju pëlqej shumë, po mua më ndrohej që vëmendje edhe një shishe vere, që ishte në hyrje, cilat, kur ka qenë koha e fundit që ju keni pirë një gotë vere me kryeministrin Rama? Si artistim, artistim, flasë gjithmonë. Unë kam kohë që nuk të kohë në Ramën. Ajo shishe, që ti thua, nuk e di, ai ka zakon që çdo datinën time në sjell një shishe vere dhuratë, të kujtuar datinë. Ka ndetur 4 vjetë të studentin time, do më rëndë, në ato 88, 89, 90, etj. Etj. Që i bënë ngëgja bisetën me njërë tjetër. Nuk kam, mund të kemi në shkëmbirë në i mesaj, mba i mund që mesaj dhe fundit që i kam quar ka qenë për vani në shote Galicës, që ti interesohet ta marri nga fushkruja, u është aty, edhe ta qoj në pranvarit të Azemit në kruj. Do në kam thënë, i kam shkruj këtu 2-3 gjera të se kanë shumë të lidhura, me Shqiprin, po me atë Shqipri të cilë ndihë në mënyrë sensibë në shpirtin tim. Jo me ato gjerët e mëdhaje, unë nga të lanë, unë shofë për tjurën time. A vitëm, por nuk e kam parë bëvinë ekspozitët e mja. Edhe shpesher dhe mund të kemë hezituar dhe të qoj edhe ftesën. Prekët edhe pak në fillim që jeni dashamirës i librit. Qëfar literature ka këtu? I kam literaturë nga gjitha lojët, po mund të afrohë që i shofë nga afrë, vetë. Një libër që ju do të veçonit? Që do të veçoj nga biblioteka ime? Do të veçoj e Shqipja dhe sanskritishtje Petrëzhejt. Sepse fletë është monumenti më i madh për gjuhën Shqipe. Është një libër me dy vëllime. Jam rritu me këtë libër që kam qenë në lice, nga që kam pas mik të afert, dhe më në fund të rritë të pabëton të. Ja këshilloj të gjithë pinjëve të mi, të cilë edhe e kanë marë dhe e kam lërë këtë libër. Ka qenë baba im shpirtëror, nga ka rritur, do me këtë frim, dhe është i pari që më ka të rëguar që Shqipëria nuk është një vënd vetëm i varfër, për është një vënd që është luksos, ka gjak princëror. Dhe kjo së shpakë për i qytetarë në Shqipëri. Kjo është mbyllja e dur. Për gjithu që në ndoqët të episod dhe mund të ju e zgjuar kureshtja, ekspozitën personale të Gazmend Lekës e gjeni dherë me datën 3 nëntor hapur. Në Galerin Fab. Së bashku do të qemi episodin e radhës.